Mirë se u kthyet në transmetimin ton të drejt për drejt nga studio, në lidhje të drejt për drejt televizive, me Skype, kam Oliver Schmidt. Oliver, përshëndetje, mirë se erdhe në Tiranë. Përshëndetje, mirë prëma nga Vjenë. Do ta filloj me njëherë me një pyetje të rëndësishme, substanciale, që na peshon neve shqiptarve fort për afro, që nga viti 44, ndoshta edhe pak më përpara. Sipas mendimit tuaj si ekspert dhe historian, mund konsiderohet enverizmi si komunizëm i veçantë krahasuar, i veçantë për keq, krahasuar me vendet e tjera të Europës lindore? Unë mendoj që pyetja është shumë e rëndësishme sepse komunizmi shqiptar krahasohet shumë më rrallë me komunizmet të tjera dhe unë mendoj që duhet të krahasohet. Dihet që komunizmi shqiptar nuk u lind në Shqipëri, por ishte edhe një prodhim i komunizmit jugoslav. Do të thënë pa mbështetje e Titos, pa mbështetje e Partisë Komuniste Jugoslave, nuk do të kishte qenë asnjëherë një lëvizje komuniste e fort në Shqipëri, dhe sidomos një lëvizje komuniste që ishte në qendje edhe të fitonte një luft civile kundër forcëve nacionaliste të cilët ishin në Shqipëri shumë të fort, do me thënë kundër palit kombëtar. Dhe është qartë që enverizmi në një fazë të parë ka varu plotësisht nga komunizmi jugoslav, kjo është edhe një fakt i njohur që në Shqipëri, por prandaj ka marrë një shvillim të veçantë, një shvillim të veçantë jo vetëm brenda vendit, por edhe me këtë vokacion global. Do me thënë, Shqipëria për herë të parë në historinë e saj ka edhe është përpjekur të luante edhe një rol politik në nivel botëror, sidomos në fushën e ideologjisë, dhe është shumë interesant për mua të vëroj edhe, dhe kjo është një nga rezultate më të rëndësishme edhe të studimeve, të hullumtimeve për epokën e enverizmit, që ideologjia ka luajtur një rol kyçe për enver hoqë, një rol kyçe e cila shpjegon edhe disa nga shqetjet më të rëndësishme të diktatorit, do me thënë edhe në konfliktin me Bashkimin Sovjetik, me konfliktin edhe me Kinën, do me thënë është mund të flasim edhe për një dogmatism të betuar. Dhe kjo është me siguri edhe njën ka elementet kyçe edhe për të kuptuar enverizmin. Do me thënë një dogmatism edhe një besim, një bezë në fenë komuniste. Ju, për para disa kosh, jeni shprehur në këtë mënyrë, do të shohim në ekran nga regjia, dhe unë do t'ja u lexoj që ta kuptoni. Do me thënë, është Shqipëria ka një elit të vogël intelektuale, një elit të vogël intelektuale me një shkallë të lartë të kontrollit shoqëror dhe presionit për t'u përshtatur, një centralizim të fort të kërkimit shkencor në kryeqytet dhe atje përsëri në pak institucione, konkretisht ndërtesa, një nivel i lartë i njohurive me gojë, të cilat gjithashtu komunikohen me gojë, por nuk regjistrohen me shkrim, me fjalë të tjera, dihet shumë ose mendohet se dihet, flitet për këtë, por shkruhet shumë pak. Kjo mund të jetë e vërtet, mund të mos. Fjala vjen, çfarë të keqe ka në qoftë se do t'i ishte besuar gjatë këtyre kohës edhe analizës së folur. Ose për shembull dëshmive individuale, atë që praktikisht bëjnë hebrejt me holokaustin. Si me thënë, për ju si historian, do t'kishte qenë ky burim, një burimi vërtet dhe lehtësisht i referushëm? Unë në këtë citat të cilët keni përmendur, unë jam përpjekur të përshkruaj në ratë të parë situatën e historiografisë. Do më thënë është e qartë që për historianët që meren me historinë bashkohore, dëshmit e këtyre që kanë jetuar një epokë të veçantë, kanë një vlerë të veçantë, si burim, kjo është e qartë.
Por unë kam folur për një situatë të rëndësishme edhe të veçantë për Shqipëri, jo vetëm për Shqipëri, sepse unë kam përmendur edhe rastet të Malit të Si, të Maqedonisë së Veriut dhe edhe të Kosovës, në të cilën mund të vërejmë edhe një mungesë e një debat kritik shkencor. Dhe kjo, unë desha të theksoj këtë element shkencor, do me thënë nuk flasë për një debat publik, por jam përpjekur të flas për shkencën. Që qatë që në Shqipëri, pas rënies e komunismit, u zhvillua një debat i gjallë, të cilën kanë marrë pjesë shumë njerës, ka ata që të cilët kanë huajtur në epokën e enverismit, por edhe të tjere të cilët janë përpjekur edhe të mbronin këtë epokë. Kjo është e qartë, por kjo, por mungon në Shqipëri, unë mendoj edhe një shkollë kritike e historisë bashkohore si ekziston në vendet të tjerë, edhe në Balkan, për shembull në Rumuni ose në Bulgari, është qartë, le të parim shembullin në Bulgarisë, sepse është edhe një vend i vogël, në të cilën vazhdimësia midis eliteve të epokës komuniste dhe eliteve të sotme është e fort dhe atje u zhvillua edhe një iniciativë private, u krijua edhe një institut i historisë bashkohore, i cili në të vërtet nuk është një institucion shtetëror, por një iniciativë private. Por ata kanë cerë në 20 vitet të fundit, një seri botimesh me shumë vlerë dhe ata kanë edhe shkaktuar një debat kritik në nivel shkencor. Do me thënë... E koptova, do me thënë ju bëni indirekt dhe në mënyrë direkte një lloj kritike që Shqipërisë gjatë këtyre 30 vjetëve i ka munguar një platformë akademike, studimore e niveleve të larta e cila do të prodhonte materiale të debatushme, por të rëndësishme për të kuptuar atë që realisht ka ndodhur në Shqipëri. Më lëni t'ju bëj një pyetje për këtë. Kur ju jeni pyetur, gati në mënyrë naive në një kuptim, do të kisha thënë unë me modesti, që a ka komunizmi në Rumani ndonjë gjë të mirë, me gjithë gjën e keqe që ai pati, ju keni thënë që nuk është mirë që specialistët e historisë të zbresin deri në përcaktimet e mirë apo e keqe, do të duhet që ata të bëjnë një analizë të shumë shtresave, por mua ma kanë kërkuar që t'ju bëj juve një pyetje shumë precize. Zoti Schmidt, si një specialisti historisë, par atë që ka ndodhur në Shqipëri nga 44 deri në 90-ën, dhe për faktin që nuk është bërë këtu një diskutimi thellë i rëndësishëm që të jetë shterusë, a mund të konsiderohet regjimi komunisti i Enverozës të Shqipëri një regjim kriminal, pra i plotëson ai kushtet, të gjitha kushtet, e përcaktimeve studimore që të konsiderohet një pushtet kriminal? Por natyrisht edhe si përcaktojmë edhe mendimin fjalën kriminal, dhe duhet edhe të debatohet çfarë vlerë ka edhe kjo pyetje, do me thënë, është e qartë që është e një regjim të cilit mungon të legitimitet. Do me thënë, komunistët kanë arritur në pushtet me dhunë, një luft civil, ata kanë fituar një luft civil, është e qartë që kanë organizuar edhe shqetje të manipuluara, do me thënë, një se... përcaktojmë legitimitetin politik edhe me një sistem demokratik, me shqetjet në të cilën mund të marrin pjesë lirisht edhe të qisë qytetarët, është të qarë që komunistëve u mungon të ky legitimitet. Dhe një element tjetër natyrisht edhe është mënyra me të cilën komunistët kanë sunduar vendin, dhe është e qartë që njën ka metodet me të rëndësishme, nga fillimi deri në fund
është dhuna. Dhe më keni pyetur çfarë janë edhe elementet të veçantë ose specifik për enverismin shqiptar, dhe kjo është sigurisht edhe përdorimi i dhunës deri në fund. Do me thënë, unë flasë për kampët, flasë për burgosurit edhe në vitet 80, dhe unë mendoj që vetëm në Bulgari mund të vërejmë një situatë të tilë. Do me thënë, as unë nuk do të plasje për kriminal apo jo, por për një munges të qartë të legitimitet politik dhe demokratik, dhe kjo shpegon edhe përdorimin e dhunës ka ana regjimit komunist. Do të largohemi nga komunizmi, i cili do të duhet kishte një gjithë, ka ekzistuar koha e mjaftueshme që mendjet e mençura shqiptare dhe të huaja ta studionin atë në një mënyrë më të thellë dhe më konkrete. Dua të qëndroj pak me ju tek Kosova. Ju e ndiqni veprimtarinë gjithashtu në Kosovë. Ka disa elemente që më bën përshtypje, po pyetja e parë mund të konsiderohet një pyetje tipike mediatike, jo një pyetje që thret historianin specialist Oliver Schmidt, po njeriu Oliver Schmidt të famshëm në trevat shqiptare, jo domosdoshmërisht të famshëm në mënyrë të mrekullueshme, nganjëherë të famshëm me drithijet e veta, pra si një vëzhgus i kujdesshëm. Kryeministrin e ardhshëm të Kosovës, zotin Albin Kurti, me gjithë diskutimet pro dhe kundër që po bëhen për të tani në Kosovë, e në Shqipëri, e kudo qoftë, e shihni me kureshtje, me një lloj entuziazmi interesant të asaj që ai përfaqëson, apo me shqetësim? Unë mendoj që në javë të fundit, edhe në ditët të fundit, shumë analistët dhe gazetar shqiptar, por edhe dhe kombëtar, janë përpjekur dhe analizonin edhe rolin e zotin Kurti në të ardhmen. Unë nuk desha të përsëris këtë, por vetëm kam dëshirë të plotësoj me disa vërejtje edhe këtë interpretim. Unë mendoj që në ratë të parë edhe shqetën në Kosovë të tërgojnë një mesazh shumë të rëndësishme. Fakti që Kosova si shteti dytë shqiptar tani është një sistem më demokratik se sa Serbia. Do më thënë, se sa Serbia, shteti i cili në shekullin 20 ishte pa dyshim shteti më i fort nacional kombëtar në Balkan. Do më thënë, në shumë pak vitet, Kosova u shvillua në një mënyrë shumë pozitive, edhe një herë përsëri në krahasim balkanik. Pse? Sepse atje në Kosovë një parti opozitare mund të fitoj në mënyrë legale shtetet kombëtare. Kjo është një përjashtim në krahasim me vendet të tjerë. Dhe ka edhe një element i dytë që më duket edhe shumë i rëndësishme, dhe kjo është reagimi i partive të opozitës. Ata kanë pranuar humbjen e tyre. Dhe kjo është edhe në krahasim me Shqipërinë diçka e jashtëzakonshme. Do të thënë, unë mendoj që duhet edhe të theksojmë këta elementet themelore për zhvillimin e Kosovës. Dhe unë personalisht mendoj që të gjithë qytetarët e Kosovës, qoftë ata që kanë votuar partinë e zotin Kurti, por edhe ata që kanë votuar dhe që kanë preferuar partitë të opozitës, mund të jenë krenar, sepse ata kanë dërguar këtë mesazh shumë të fortë dhe shumë të qartë. Dhe unë personalisht, si të gjithë ata që edhe kanë një besim në sistemin demokratik, kam shpresën që zoti Kurti do të administroj edhe besimin e qytetarët e Kosovarë, besimin që një gjysme Kosovarë i kanë treguar në një mënyrë e cila do të mundësoj edhe një zhvillim demokratik e mëtejshme të Kosovës. Do më thënë është që qartë, do të vi edhe një kohë kur zoti Kurti do të
do të humbje edhe edhe zgjedhjet dhe unë shpresoj që edhe ai do të reagojë si opozite, si opozita e, e sotme në Kosovë. Por unë mendoj që është në ka një herë përsëri në një krahasim ballkanik është një mrekull, është një mrekulli i madhe zhvillimi i Kosovës. Në pak vit një një vend e cila edhe popullësia e saj, e cila ka vuajtur shumë në vitet të tjetë e në tjetë, dhe është e qartë që pushtetet për zhvillimin e një sistem demokratik dhe një shoqërie demokratike nuk ishin aqë mirë si për shembul në Serbi ose në vend të tjerët, edhe Serbia si, si vend agresor edhe në Balkan. Dhe unë për sëris, unë mendoj që të qithë Kosovarët, ka të qithë partit politike mund të krenarë në këtë ditë. Por, natyrisht, unë shpresoj që Kurti do të jetë edhe në qenje të pushtet të qithë të shira dhe të shpresët të Kosovareve, jo vetëm të Kosovareve, por natyrisht edhe në nivel tërkombëtar. Dhe është qartë që kjo sfida është shumë e madhe. Si e keni ndjekur ngjarjen këtë fragmentin shumë interesant dhe të shumë përfolur të shkëmbimit të territoreve midis zotrinjve Vučić, Thaçi dhe Rama? Në një ombrell dëshirash si pas kritikve të treve dhe të atyre që meren edhe me teori konspiracioni, por edhe lexojnë atë që ndodh, si pas një avokature të një poli shumë të rëndësishëm politik në botë që është ai i zotit Soros. Pra, më lejoni t'ja u bëj pyetjen shqiptarçe. Në këtë mes, në këtë quid pro quo të madh ballkanik, në qoftë se do të ndodhte, do të kishte një humbës ose do të kishte një fajtor, në qoftë se do të kishte, kush do ishte? Humbësi do të jetë pa dyshim e qithë popullësia, sepse unë mendoj që ardhmja e Ballkanit do të jetë brenda Evropës, se nuk është e qartë si një shtet antar ose një kombinim të ndryshme. Por me lejoni të bëj disa vërejtje. Në ratë të parë, unë mendoj që Shqipëria nuk është Memedeu e shqiptareve në Kosovë. Kosova është shteti i dytë shqiptar dhe unë nuk mendoj që Shqipëria duhet të proj interesin e kosovareve. Kjo është qartë përgjësia e qeverisë në Prishtinë. Të më thënë, unë nuk kuptoj sepse kryeministri i Shqipërisë mund të hyjë në negociatët me kryeministrin e Serbisë. Unë mendoj që kosovarët dinë shumë më mirë se sa politikanët në Tiranë kush është Zoti Vučić. Zoti Vučić është propagandist i politikës serbomade në vitet 90, ai ka një përgjegjësi të madhe edhe për krimet, për krimet të bëra nga qeveria e Miloševićit. Sepse unë mendoj që kjo është vërejtja, dytë, negociatët duhet të jenë drejt për drejt midis Prishtinës dhe Beokratit, të është qartë që Beokratit të rritani nuk e ka njohur pavarësin e Kosovës. Por kjo është një kushtet themelore për çdo negociat. Do më thënë, unë mendoj që Shqipëria duhet edhe, kjo është pikpamje ime personale, Shqipëria duhet edhe të kuptoj në mënyrë më të mirë edhe në mënyrë do shta edhe vlastërisht pozitën dhe interesin e kosovareve. Dhe unë mendoj që negociatat pa kosovarët nuk mund të bëhen, edhe në interesin të Shqipërisë. Më lejoni të bëj një pyetje këtu sepse më bëri përshtypje mënyra se si e formuluat ju. Sipas mendimit tuaj, Kosova dhe Shqipëria janë dy kombe të ndryshme apo dy janë pjesë të njëjtit kombë? Janë dy shtete të ndryshme me një kulturë të përbashkët, me një shqiptarët. Ju keni një lloj, keni një nga pikpamja me disa fjalë, sepse është një çështje historike. Do të thënë deri në vitin 1912, flasim vetëm për shqiptarët në Ballkanin Perëndimor, brenda Perandorisë Osmane. Dhe prandaj
ky komb unda në dy pjesë, të cilët u zhvilluan në mënyrë shumë shumë të ndryshme në shekullin 40, por flasim edhe për një hapësirë, për një kulturë të përbashkët, por natyrisht edhe me variantet rajonale shumë të ndryshme, si edhe jugu i Shqipërisë dhe veriu i Shqipërisë janë rajonet kulturore të ndryshme, dhe e njëjtën gjë vlen edhe për Shkodër dhe Prizreni dhe Mitrovica dhe Prishtina. Por tani kemi dy shtete shqiptarë dhe kjo nuk është përjashtim në Evropë. Kemi edhe disa, do më thënë, disa kulturë gjuksore, si ata evropianët të gjuhës franceze ose të gjuhës gjermane, të cilët jetojnë në shtetet të ndryshme, por kanë të njëjtën kulturë edhe të njëjtën historisë. Domethënë Më bën shumë përshtypje fakti që ju e përmendët fjalën kulturë disa herë dhe nuk e përmendët fjalën kombëtar asnjëherë. Duket sikur ju shqetëson fjala kombëtare. Çfarë është një komp? Do të thënë shqiptarët e Kosovës natyrisht e kanë edhe për të flamurin kombëtar, ishte edhe në epokën jugoslave simbol më i rëndësishme. Dhe ata kanë treguar përmes edhe flamurit kombëtar mesazhin që janë pjesë edhe të një komp. Por duhet edhe të ndalojmë midis një komp politik dhe edhe kompin kulturor. Dhe ishte qartë, dhe për këtë asyje, unë jam përpjekur të theksoj që eksistojnë sot dy kulturat politike të ndryshme të shqiptarëve në Ballkan, në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe edhe unë mendoj që sistemi dhe kultura politike në Kosovë, e shqiptarëve në Kosovë, është tani më gjallë, më demokratike, me pak autoritare se sa në Shqipëri. Po sikur në Shqipëri të gjallërohet politika, të bëhet në 5 vjetët që vjen më demokratike, më e gjallë dhe njëkohësisht të jetë shumë e ngjashme me politikën e sotme në Kosovë, të nxjerrim një konkluzion tjetër? Unë mendoj që duhet për të kuptuar edhe situatën aktuale e kulturës politike në Kosovë dhe në Shqipëri, duhet edhe të kuptojmë me mirë si u zhvilluan dhe ty pjesët e kombit shqiptar ose të kulturës shqiptar në shekullin 20. Do me thënë, kosovarët kanë mesuar shumë herët që shteti është një loj të ushman, është edhe tjetëri, sidomos deri në filim të viteve 70. Dhe ata kanë edhe krijuar, kanë zhvilluar një kulturë opositare, do më thënë edhe një kulturë vetë organizimi. Dhe një element i dytë, natyrisht, ishte edhe mundësia të cilën kishin kosovarët për qarkullim edhe në Evropë, do më thënë edhe një loftimet i dhe... Më lejoni të ndërpres këtu, sepse hymë në një moment që është shumë i folur dhe natyrisht edhe ne e dim të dyja palët për ndryshimet në raport me kohëra të caktuara. Zoti Schmidt, bëhet një diskutim shumë i fortë sot në këtë diskutimin midis për reciprocitetin, komunikimin, mbylljen finale të konfliktit midis Serbisë dhe Kosovës. Për hir të vërtetës, ne do të na duhet të bëjmë një pyetje të madhe. Ne e dim përgjigjen. Përgjigja është po. Por për studiuesit e huaj, të cilët nuk duken që ta kuptojnë në thellësi nuancat, drithijet, elementet formuese për të patur një pamje klinike të situatës. Ata janë të detyruar ta shohin pak nga larg, mund të lexojnë disa elemente më shumë, disa elemente më pak. Pyetja ime është kjo: ka bërë Serbia genocid në Kosovë? Mund të jetë marrëdhënia e barabartë? Si ju rezulton juve? Po,
E dini që gjenosidi është edhe një mendim, një koncept i cili zhvillua pas luftës së dytë botërore edhe në ambientin të shteteve të bashkuara. Do me thënë ishte një iniciativë shumë i rëndësishme për të luftua kundër krimave jo vetëm të regjimit nazist, por Rafael Lemkin, i cili është intelektual, i cili ka përcaktuar edhe mendimin genocid, ka reaguar në një genocid tjetër kundër armenëve në perandorin osmane. Por unë mendoj që është politika e qeveris Milosh e Slobodan Miloševićit në vitet në tjetë ishte shumë e qartë. Do më shënë spastrimi etnik i Kosovës, krimi i një Kosovë pa Shqiptarët, do më shënë një Kosovë pa Kosovarët, me përdorimi i dhunës, dhe i dim shumë mirë sa Kosovarët kanë vuajtur, do me thënë gjysme e popullësia u dënua nga paramilitarët serbe dhe edhe nga ushtëria serbe, dhe unë mendoj që vullneti për shkatrim i presencës e i kulturës i shoqërisë shqiptare në Kosovë ishte qartë. Dhe pjesa e dytë, pyetjes suaj, kjo është natyrisht që për këtë marveshjen midis Prishtinës dhe Beogradit, unë mendoj që Albin Kurti ka të drejtë, nëse tha që Serbia ka nevojë për një lloj Willy Brandt. Unë mendoj që pa një gest të bindës nga ana, jo vetëm e qeveris, por edhe nga ana elite serbe, nuk mund të jetë një paqe në Balkan. Është qartë se Serbia ishte vendi i cili ka filluar jo vetëm kundër Kosovës, por edhe kundër Kroacisë dhe Bosnjës dhe vendeve të tjera në rajon, një luftë ashpër me qëllim të krijonte një shtet serbo-madhe, për të krijuar Serbinë e madhe. Ja, dhe kjo është qartë, Kosovarët nuk kanë filluar këtë luftë. Okej, okay. Flasim pak për Skënderbeun? Po, Toni. Bas botimit të 2008-ës, ju jeni sharë me shumë dashuri nga ne. Dhe sepse ne kuptuam njerëzit e zakonshëm, por edhe specialistët ata që janë, dhe për mendimin tim ata që janë shumë të mirë, do t'ju jap ca emra për këtë, ne kuptuam një tendencë të brëndshme, ndoshta ju nuk e kishit kuptuar, që ju e kishit mundësin për të bërë një lloj çmitizimi të Skënderbeut, dhe e dyta, ndoshta ju pëlqeu fakti që të ishit njeriu më i diskutuar në Shqipëri. Si me thënë, se që pati një ndjeshmëri të përgjithshme që ju i ratë shkurt situatës dhe leximit të këtij generali të madh, një ndër pesë më të diskutuarit dhe natyrisht me marrëdhënie me pesë papë. Por e pyetja ime është direkte tek ju. Tani më kanë kaluar 12 vjet, 13 nga publikimi i librit, është një libër i cili është lexuar, është vlerësuar për gjërat e mira dhe natyrisht është kundërshtuar për atë që njerëzit e zakonshëm, lexuesit ose specialistët menduan që nuk ishin aq të thekura, aq të mirë organizuara, të kolauduara në raport me këtë figurë. Pyetja është kjo. Dëshironit ju në fakt të bënit një çmitizim të kësaj figure politike? Në qofë se po, pse? Jo, unë jam, asë një herë jam përpjekur të çmitisoj e figurën e Skënderbeut. Unë mendoj që kjo është edhe ideja ime të rekonstruktoj, do më thënë të rritërtoj figurën historike për bazën të burimeve bashkohore, për kërësia unë kam punuar shumë vite në arkivet dhe
Edhe sot un jam i bindur që Skënderbeu del nga libri si ishte, si një figurë madhështore, si zoti i Aperis, dhe me vjen shumë keq që u zhvillua një debat në të cilën kanë marrë pjesë shumë njerëz të cilën nuk kanë lexuar fare këtë libër, por kishin një frikë. Kishin frika nga i huaj i cili paguhet nga ndonjë shtet tjetër i cili hyn në Shqipëri. Historian Më falë të shumë ndërpres njëri. këtu, kam një pyetje me që e përmëndët. Si e priti historiografia kritika dhe ledzusi serb librin tuaj për Skënderbeu? Qarë thanë ata? Do më thënë në Serbi. Po. Po, në Serbi, është shumë interesante që në Serbi reagimi ishte i tërthora si, sepse në Serbia deri tani nuk ka asnjë përkthim në gjuhën serbe, sepse unë kam pranuar shumë ofertet të ndryshme. Kishte edhe një projekt për përkthim, por cilësia ishte shumë e dobët dhe edhe botuesi mendonte që unë nuk lecoj serbishtja. Unë kam edhe vërtetuar cilësin e përkthimit. Do më thënë, reagimi ishte i tërthorë si njerëzit politikanët e disa nacionalistët kanë lexuar artikujt të botuar në Shqipëri, por edhe në Gjermani dhe Austri, dhe ishin të entuziasmuar që ka ndonjë historian i huaj i cili është me i cili pron një pozitë serbe. Po kjo është qesharake. Unë asni herë nuk kam asni herë punuar ashtu dhe nuk do të punoj asni herë ashtu, sepse kjo nuk ka asni dëpoj me metoden shkencore. Më lejoni të bëj një pyetje në raport me... Ju thatë diçka që qëndron. Do me thënë, për hir të vërtetës, mbas Barletit dhe i cili ka qenë një, mendoj unë, një reportazh dashuror për Skënderbeun, të cilin ne s'kemi pse ta as dyshojmë, as ta çmitizojmë, jo vetëm njerëzit e zakonshëm, por edhe kritika super e specializuar, nuk do duhet ta vinte në dyshim, sepse ne shqiptarët, i dashur Zoti Schmidt, ne nuk i kemi rënë daulleve për Skënderbeun, e di pse? Sepse e kanë bërë të huaj gjatë harkut të 400 vjetëve të fundit, ata na kanë treguar neve sa i jashtëzakonshëm është kjo figurë. Dhe nuk e kemi ndjerë ne të zakonshme. Ju besoj e dini që ne shqiptarët kur nuk kemi pushtuar dhe zaten kam përshtypje që ka qenë e keqe për ne. Nuk e kemi pushtuar fqinjët, neve na kanë pushtuar. Sepse ne jemi natyra shumë të çuditshme brenda disa karakteristikave që ju keni bërë e me të cilat unë si lexues, jo domosdoshmërisht, bie shumë dakord. Fjala vjen. Ju e keni lexuar një monografi të shkëlqyer të Aurel Plasarit për Skënderbeu? Po. Dhe i ka qenë ndihmuese për ju? Domethënë, ky libër u botua pas botimit të librit tim, Po. por Aurel Plasari më ka dhënë, e kam takuar tashmë në vitin 2002, ku ai fillonte të botonte disa një shumë artikë në të cilën ka tashmë prezentuar edhe rezultatet të cilët gjenden edhe në monografinë e tij. Për këtë arsye, natyrisht, unë kam njohur Aurelin personalisht dhe edhe këndë veshtrimin e tij. Dhe unë nuk mendoj që janë shumë, që diferencat, dalimet janë aq të madhe. Po, krahasoni edhe librin e Zotit Plasari me librin tim, do të qeni që në shumë interpretimet, dalimet janë të vogla. Okej, qëndrojmë dhe pak këtu se më pëlqen, jo aq të krahasoj, s'kam pse të krahasoj, por me që ne dëshironim që të ishim komplementar dhe libri juaj të vinte në një atmosferë fertile, kur edhe të tjerët në Shqipëri shkruajnë, një nga historianët shqiptarë që ka bërë disa vërejtje për deri motivin e brëndshëm të papërkthyeshëm ose të pa deklarueshëm tuajin për ta përshkruar ose për ta lexuar Skënderbeun sipas një mënyre të caktuar, ka qenë Pullum Xhufi,
i cili në një nga shkrimet e tij të rëndësishme ka thënë që ju keni për ta përcaktuar Skënderbeun në elementin e tij global, final, më të rëndësishëm, ju keni përdorur një terminologji e cilën e kanë përdorur ose një frazë më saktë, një mendim, cilin e kanë përdorur edhe të tjerët, që ai ishte i mbetur mbi rënojat e asaj që shkaktoi të veprimtarisë të tij etj. Etj. Të cilën zoti Xhufi e gjen edhe tek studiosi britanik Edward Gibbon. Mirpo ai thotë Schmitti përdor të njëjtin koncept si të Edward Gibbon, por nuk i referohet Gibbonit me emër. Si më thënë, përveç kësaj, unë duhet t'ju pyes, pse nuk i jeni referuar ju Gibbonit? Unë jam i bindur që e keni lexuar dhe e dini, ai e ka përshkruar Skënderbeun. Kjo është pyetja e parë dhe e dyta, që është shumë e rëndësishme. Duke filluar nga Skënderbeu, ju thoni që rebelët, pra le të themi kundërshtarët e diçkaje, po që nuk janë të organizuar, që veprojnë në mënyrë gati-gati kaçake, janë në thelb të veprimtarisë së tij ose të kryengritjes së asaj kohe. Pastaj luftën civile, pra luftën midis shqiptarëve e përmendni prapë në periudhën para komunistëve dhe komunistëve në Shqipëri, por edhe në luftën e Kosovës ju i referoheni një lloj betaje midis katundarisë dhe qytetarisë, po kosovare, pra po shqiptare, se ju i trajtoni si kosovar, por ne e dim që ata janë shqiptar, zoti Schmitti janë shqiptar, si më thënë edhe ne e kemi të përbashkët e formën e kokës, reagimin, dashurinë për jetën, urrëtitjen, reagimin njerëzor, martesën, këngën, vallen, vdekjen dhe gjithçka tjetër. Është shumë e thellë se sa për t'u konsideruar vetëm nga pikpamja kulturore. Pra, për këto dy elemente të rëndësishme, një njeri i cili e ndërton gjithë arritjen e tij mbi rënojën e tij, pra mbi shkatrimin e vendit të tij dhe të strukturës që ai krijon, kjo e kemi pasur të vështirë për ta gëlltitur, nga pikpamja konceptuale gjithmonë, jo emocionale, dhe e dyta, tingëllon si kur shqiptarët, gjatë gjithë historisë të tyre, e kanë me një pasion shumë të madh për të vrarë e luftuar mes veti. Kështu ju ka rezultuar? Sa për këtë pyetjen e parë, natyrisht, unë kam lecuar shumë për Skënderbeun, por librin e Gibbonit nuk e kam përdorë, nuk e kam lecuar. Dhe për këtë, natyrisht, unë kam situat të qithë burimet e të qithë bibliografisë, por nuk kam përdoru të qithë librat të cilët u potuan për ose të cilët përmenden Skënderbeu, sepse metodologjia ime ishte në ratë të parë të studioj burimet të potuara dhe edhe të pa potuara në arkiv, do me thënë. Dhe me duket që edhe vërejtje e sotit Xhufit, të cilën unë vlerësoj, edhe për punën e tij shkencore, me duket pak e çuditshme, por jo shumë kolegjale, sepse ai di arkivet e tij shumë mirë, dhe unë mendoj që ai është një historian i cili mund të vlerësoj edhe një punë e një kolegu, dhe nuk mendoj që kemi nevojë për të nivel për mua mjaft të ulët. Do me thënë, pyetje tjetër është një pyetje kryesore e historisë shqiptare dhe sidomos edhe interpretimit të luftës të Skënderbeut, sepse ne duhet të shtrojmë edhe pyetjen kush lufton të me Skënderbeun, kush kam betur asnjë anës dhe kush ishin edhe dushmanët të Skënderbeut. Është qartë që jugu e Shqipërisë nuk kam marrë pjesë në kryenkritjen e Skënderbeut. Mirë, kishte edhe një kryenkritjen tjetër e Araniti Kominos në vitet 30 e shekullut 15, por në kryenkritje e Skënderbeut ishte edhe një fenomen rajonal, do me thënë një fenomen e matit dhe i Tiprës, dhe jo i Shkotës për shembull, sepse shkotranët kanë luftuar me venetikasit kundër Skënderbeut. Do me thënë, nuk mund të flasim për një komp shqiptar ose një komp arber në udhëheqjen e Skënderbeut. Por Skënderbeu ka vepruar në kushtetet shumë të vështirë edhe brenda arbërisë mesjetare. Dhe dim shumë mirë, duke analizuar edhe
kush ishin udhëheqësi të ushtrisë osmane në shumë rastet, kjo është qartë, e lidhet shumë qartë në teftere, do me thëmë burimet osmane, ishin edhe abrit të konvertuar në fenë musulmane. Më fatë ju bëj një pyetje ndimse për këtë, ka rëndësi për mua që ti shkoj kësaj pjesë deri në fund për të kuptuar unë dhe natyrisht shikuesit shqiptarë cilët janë jo vetëm të ndjeshëm me tepri në raport me Skënderbeun, po si që thash dhe më përpara, neve kemi patur një marrëdhënie që më duket e drejtë me Skënderbeun, nuk e kemi idhullëzuar rastësisht dhe kot. Kemi lexuar atë që këto 400 vjet është shkruar për të dhe informacionet përgjithsisht i kemi nga të huajt që janë njerëz zakonisht shumë padyshim. Por unë sot fola enkas për intervistën tonë, i mora një mendim, një njeriu të rëndësishëm të botës kulturore të Shqipërisë, ai është Virgjil Kule, në këtë moment është ambasadori i Shqipërisë në Suedi, ka bërë librin Skënderbeu kryqëtari i fundit. Nuk e di nëse ju e keni lexuar librin e tij, keni qelluar ta lexoni librin e tij. Do t'ju kisha sugjeruar realisht, por në bisedën me të, ai tha diçka që më ka lënë mbres. Unë po e përdor me dashamirësi për t'ju a bërë juve në formën e një pyetje. Mbas 2008-s, kur është kuptuar që ju nuk i keni lexuar të gjitha burimet, dhe ndoshta ato burime që keni lexuar kanë qenë një dritë e kënd të caktuar që ne mendojmë ka qenë kënd i ngushtë, nuk ka qenë kënd i gjerë, bashkë me teknikat e krahasimit e të kontekstit, të cilat padyshim, si më thënë, në sferën tuaj përdoren gjerësisht. Ndjeni që nuk e keni lexuar ashtu siç duhet projektin shtetformues të Skënderbeut? Ka patur në 20 vjet një projekt shumë interesant, jo vetëm luftra, jo vetëm kuaj, jo vetëm rrethime, jo vetëm diplomaci. Jo, ka patur një projekt të mirëfillt, të konfirmuar, jo vetëm nga Barleti, po nga shumë të tjerë që aty brenda ka patur një tentativë për të ndërtuar një strukturë shtetërore të caktuar. Keni ju një lloj ndjeni që ju mund t'i ktheheni këtij argumenti dhe ta lexoni edhe në një kënd vështrim tjetër këtë situatë me Skënderbeun? Pra, le të themi, i keni një lloj borxhi kësaj figure? Sadopak? Por mund të gjeni në librin tim edhe një kapitull i tërë për shtetformimin e Skënderbeut, por është qartë, nuk pajtohem me interpretimin e historiografisë enveriste, i cili fliste për një shtetformim me lidhjen e lezhës, por unë mendoj që edhe kjo është edhe interpretimi im, shtetformimi i Apëris u bë sidomos me beshtetjen e papës. Do me thënë, kjo ishte projekti i kryesatës e papës Pius II, i cili premtonte Skënderbeut edhe krimi, formimi një preterie arbër me Skënderbeut si pret. Kjo ishte projekti shtetformimi. Dhe naturisht mund të gjeni edhe interpretimin e këti projekti, i cili ishte një projekt madhështor, do me thënë edhe me njoh një derë komptare e preterisë abre në Evropë, në liberin tim. Dhe ishte qatë, kjo nuk ishte here pa që një pap është përpjekur të kryon të një preterie në Balkan, do me thënë u po tashmet në Duklje, do me thënë në Malin e Zi, dhe papa Pius i dyti, krejt ka është gjekur në një rrugë të njohur në cilin e papës, do me thënë në Romë. Dhe unë desha të theksoj edhe të shpjegoj edhe shikuesve tuaj në këtë emision, për mua Skënderbeu është një figur madhështor, pa asnjë dyshim. Dhe ata që kanë lexuar në për kasetat ose që kanë dëgjuar për këtë libër që poshtron e çmitison ose vogëlson figurën e Skënderbeut, ata gabojnë, sepse po lexon këtë libër, do të kuptojnë që edhe interpretimi im që është e qartë që Skënderbeu është edhe meriton pozitën të cilën e ka tani edhe në kujtesën historike shqiptareve,
E vetma gjë që unë jam përpjekur në këtë liber është që kjo figurë madhështore duhet të pasohet edhe ambi burimet bashkohore. Dhe e kam bërë këtë, dhe gati. Se që kam një përshtypje që edhe bota akademike në Tiranë do të duhet bëj një aktivitet të madh, të rëndësishëm, ka bërë natyrisht, po do duhet të bëhet edhe me specialist si ju, të cilët sjellin një këndvështrim interesant, ndryshe, ose relativisht ndryshe, jo fort ndryshe, po gjithsesi ndryshe, do të duhet ta bënte, por në qoftë se ata nuk e bëjnë, se janë të zënë me probleme të tjera, unë mendoj që media, edhe pse ne jemi më sipërfaqësor, më konsumist, po ne jemi të ndjeshëm, do të duhet të bëjmë një aktivitet të vërtet. Në qoftë se do ta bënim, do t'ju kishim ftuar me shumë dëshirë që ju të vinit, siç keni ardhur gjithmonë që vini vazhdimisht, për t'i shkuar këtij debati në një tjetër nivel, i cili mendoj jo vetëm lexon më shumë për Skënderbeun, por lexon më shumë, jep më shumë edhe për Oliver Schmidtin. Ne kemi shumë kuriozitet edhe për ju, do të thënë mbas hulumtimit të fotografisë tuaj, edhe të ndonjë xhirimi. Sot unë vëre si një njohës i të folurës publike elemente shumë interesante në grimasat e fytyrës tuaj, në reagimet, në pauzat dhe në timbrikën e zërit. Kështu që Oliver Schmidt, falenderoj me gjithë zemër që ishe pjesë e këtij programi dhe deri në takimin tonë të ardhshëm në Tiranë ose në Vjenë, ju uroj shumë fat dhe shumë sukses në punën tuaj. Ju falenderoj, natën e mirë. Gjithë të mirat. Të dashur televizionistë, ja ku kemi përfunduar bisedën me Oliver Schmidt, pati disa tema, ai ishte i pranishëm në një aktivitet të rëndësishëm, ditët e kujtesës. Dhe këtu dua të ndaloj pak. Dhe t'ju them që shkoni që çfarë vëzhgim interesant kanë të huajt. Ata thonë që shqiptarët nuk e kanë analizuar komunizmin. Nuk kanë nxjerr konkluzione të vërteta. Nuk kanë prodhime të mirëfillta shkencore të historiografisë së sotme. Në raport me komunizmin, atë që ka përfaqësuar, çfarë ka shkaktuar, si e ka realizuar atë që bëri, kush janë të dëmtuarit dhe pse. Dhe neve këtu qarkullojmë në këtë zonë, në këtë teatrin e jetës së përditshme dhe bashkë me një mani madhështie, të cilën nuk e kam kuptuar kur pse e kemi, ose një mbledh për cilin do që mendon ndryshe nga ne, nuk kemi mundur dot që të kapërcejmë vetveten për të parë me një analizë realiste, e cila edhe mund të na dhëmb, mund të na djeg, mund të na qerr, por që ne do duhet ta bëjmë, jo vetëm për komunizmin. Dhe natyrisht po për atë se si njeriu shqiptar nuk ka ditur të ndërtoj shtet, marrëdhënia e shqiptarëve me shtetin, me njerëzit e politikës, me diktatorët. Një lloj skllavërimi psikoemocional që ne kemi ndaj atyre që na dhunojnë. Pikpytje të cilat do të duhet të marrin një ditë përgjigje. U shpresoj shumë që ta marrin nga të rit ekspert, të cilët janë të zhveshur nga lidhjet emocionale psikologjike me periudha të caktuar me njerëz të caktuar. Po deri atëherë do të duhet punojmë më shumë. Ne do të takohemi të martën që vjen. Këto janë kohëra interesante. Ne do të duhet të jemi në anën e të vërtetës. Në anën e informimit të vërtet, do të duhet jemi në anën e interesit të publikut. Kjo është finale dhe nuk ndryshon nga ana jonë. Kalofshi një javë të mbarë.